Ministra e Shëndetësisë Olgerda Manasjeliu ka marrë pjesë në një takim në Gjenevë me drejtorin e përgjithshëm të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, doktor Tedros Ghebreyesus, për të mbështetur traktatin e pandemisë. Në fokus ishte për shpejtimin e procesit të vaksinimit, teksa varianti Omicron është bërë një shqetësim për të gjitha vendet. Pata rastin të kemi një takim bilateral me drejtorin e përgjithshëm të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, doktor Tedrosin, me cilin ndam të gjitha ato shqetësime që sot kemi për sa i përket të gjithë ecurisë së pandemisë dhe sigurisht edhe variantit të ri Omicron, por gjithashtu edhe veprimeve që duhet të ndërmarrin të gjitha vendet në mënyrë që të përballemi pra me këtë ecuri të pandemisë ashtu sikur se duhet. Nga ana tjetër, ndam së bashku nevojën për të rritur gjithashtu komunikimin me publikun në raport me fushatën e vaksinimit, për rritjen e mbulesës vaksinale kudo dhe sigurisht unë i paraqita gjithë situatën epidemiologjike në Shqipëri, gjithashtu dhe përpjekjet tona për të siguruar vaksinat dhe gjithashtu edhe për të aplikuar vaksinat kudo në territor, duke u ndalur tek fushata derm-der dhe sigurisht duke u ndalur tek rëndësia e procesit të vaksinimit, i cili pikërisht sot në këto momente ku ka edhe një variant të ri, i cili është varianti Omicron, që është bërë një shqetësim për të gjitha vendet mbarë, nevojitet akoma më shumë pra që ky proces i vaksinimit të akselerohet, pra të shpejtohet akoma më shumë. Nga ana tjetër i kam prezantuar doktor Tedros edhe strategjinë e re që ne po zbatojmë që ka lidhje me kujdesin parësor, me qendrat e mjekësisë familjare, me integrimin e shërbimeve socio-shëndetësore dhe sigurisht hapat që po ndërmerr Shqipëria për sa i përket çështjeve të shëndetit mendor dhe mënyrën se si ne jemi duke adresuar pikërisht këto çështje. Manasjeliu tha se kërkohet një bashkëpunim më i madh mes vendeve. Ndaj, kërkohet një bashkëpunim më i madh mes vendeve, kërkohet një koordinim shumë më efektiv për sa i përket masave që ndërmarrin vendet në kuadër të kohëve të ndryshme, pra që kjo pandemi po vijon të përhapet edhe me variantet e reja, tashmë edhe me variantin Omicron në shumë vende të botës dhe sigurisht çfarë është rëndësishme është përpjekja për të patur një marrëveshje ndërkombëtare, një pakt ndërkombëtar apo një traktat ndërkombëtar i cili do të bëjë të mundur përgjigjen në kohë ndaj çdo emergjence shëndetësore.